Termeti fundit 5.6 ballë ndërpriten operacionet e kërkim shpëtimit. Termeti fundit me intensitet të lartë që preku sërish vendin ton pak çaste më parë, bëri që të ndërpriten kërkimet për arsye sigurie nga operacionet e kërkim shpëtimit. Termeti fundit ishte I shkallës 5.6 një madhësie të konsiderueshme. Në qytetin e Durrësit, njerëzit kanë dalë jashtë sërish në rrugë nga frika se ndërtesat e tyre mund të shemben nga ndonjë lëkundje tjetër e papritur.